Nuk sulmoj kurrë para, po po më sulmove. Po normal, është tjetër që do kthesh. Ama provokimi nuk e ka. Nuk vion tash të të provokoj ty me gunja, me gjëra, me çeste, me kështu gjëra, është nuk e kam se më duket loje ulë. Nuk e bëj dot. S'është karakter. Po do. Për shembull, ha. Igla ka këtë që provokon, si rasti foto. Shumë provokon. Si rasti mua te guzhina. O zemë, pa. Bëj dhe mua, më ozit të gjithë peshirat. Se tu qa dhe guzhina, se se kukë. Ka një roba në tokë dhe. O gjithë duke u bërë zari i nisës. Qa thua? Turbi madhë. Kupton? Se më tha kjo djep, kjo përpriste specat në silë hudrat. Êshtë si kur ti thoja unë, të që ti isha unë të specat dhe ti thoja më silë hudrat. Dhe më bërë dela tje, dua çaj, bë yoga, kam jetë, këshu këndër po del spaçato me... Po çaj yoga e këto gjona. Pa, ajde tani, e më tregon mua pastaj Graciano talentin... Po ndoshta për qenë ka që qetë ka nevoj për yoga, që i bje së shumë... Jo, jo, ka njerë, disa ke i takthena jo. Ajo shumë ashpër, ma ishe dhunë shumë. Po i fute në guzhin dhe është ajo, dje si kur t'ka armik i po po, pëse jo... Po fute ti në guzhin. Vetëm te buka du njerës pozitiv për të shakave, se pa që debate kemi me na e prut në rrët. O, e rrët. Erdi meri, ja të them diqka. Erdi meri, kisha pjatën për vete, ma mori nga dora. Po të marri shembul, ti them unë kësaj. Po, vërtet më haj, po, a s'ka pak respekt më shumë, për shembul. Ti thoja unë kësaj, jo, si lektu merë vetëm djathit, se bëra i thash hajet, bëftë mirë se do marë tjetër. Po, po, hajde, hik, sësh për ty, sësh gatuar për ty. Këtu pra e ka, me mora se ras se jevi dhe bal për bal dhe po e ka. Tu e për mas. Kushtë ka vënd ty aty? Më i më hodhi për shirat nga banja, unë sa i kisha vënd, bra pa derës, edhe rrubat e mija jo do t'i ketë marë, po i kam thëm vlajt ma, ja bëra kërkesën. Edhe kjo më nërë gatimi, që njëri me gatun 3 veta, njëri 5 veta, unë të ashtë të vete ku zdi ku t'i rasëm, të ashtë zonë për një njëri zdukatuj. Unë jam për t'u nda në dy grupe, vjeti herë, vjeti herë gatu, një orë ha njëri lanë pjata, të shlava ma një larë, vazhdo në tjetë. Se së të dhe koa të gatuar, së do 3 veta, së të vete koa me gatuar, të ashtë edhe ka tjerë që hanë 2 pjata, e ka tjerë që s'hanë hiqë. Mu të avëm të gjerën pas 6 orës. Jo, të pjesa e guzhinës nuk ka shansë. Po pra, së të dekoa. 10 veta, këshu duhet funksionar. Sa jo, do procesin e vetë të gatuat gjëja. Jemi 24, do ngellim 23, nga 10 veta për person, do hanë. Të shi ne futemi guzhinë që kur jemi mali botës. O si ba qoku i kom shio, të shi. Që shkë mua bërë? Dhe të respektohet në qovë se tjetra fut djatë, dhe nuk do cigare. Po, unë të shisa, asë cigare, asë djath, asë gjo. Po, pra po, si që them unë mos gudzot më prekësht cigare, edhe ti thuj nuk mos gudzot më prekësht djathin. Bugjeti personali se cilit të respektojnë. Jo të futen spica me guzhin që të bëhen... Pikrisht. A edhe mishin që ka marrë, ku se diku është. Mishi u prish, pra. E pra u prish, pra. E prishi e gla, me po ku djeju të mbaj budgetet, të mbaj ekonomi. Talishti, shqipi që shpjev është gjithë kone pisës. Nuk e dhja që... O, nuk e dhja që kishte domate, domatet ishin kalbë të mrena. Po pëse si gjerëmi, ma domatet e kalbëra. Po se dhja që kishte mi kur fillova të hëngër e zbulova që kishte domate kasravec dhe bërat pjatën. Edhe po të pysë është në njëri, thot nuk di që ho. Mojre, kupton se të këkeni votu për... Unë se kam votu mi motor. Unë aty e zbulova që ka kasravec domate, po të them. Se ku shë votonu nuk e di. Nuk e bënd Ajo nuk bëndo të asgjë. Dhe mbi të gjitha. Jo, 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 mbi të gjitha. Në shumë gjumë për qenë. Dhe flegjit ditë. Tjemi realis. Se duke qohet në mëgjes të shofi si që shtek, të bëhen për 10, bëhen për 11, jo që shtërua për dhe ti të legjumë zjosh në gjumë, ja vijem thu mu hajde merë breket, po breket ndështë e këmeq, në atë moment, edhe jam të tha, kokën mos me uftop, me i lapa staj. Po, kishumë drejtë e rela. A ju vetëm flegjumë, qëhet në gjumë me të rezi. Jo, i kam konstatuar, unë vërtet, po, po, kishumë drejtë për gjumë, sa ma kujtove dhe gjumë. Pika, që shke mua për... Ma kujtove dhe gjumë. Pika e parë që duhet kete zëm një lider, është që të zgrijet o vërë, që të kontrol tjetë vigilent, pra dhe je lider. Vigilent.